I akuzuar si një prej antarëve kryesor në një grup kriminal të tipit mafioz të vendosjes së gjobave, një kinez në kërkim ndërkombëtare në prangat e policisë shqiptare. 25-vjeçari Guanzhui Lai u ndalua në hyrjet e aeroportit të Rinasit, ndërsa sipas autoriteteve kufitare ai kishte ndjekur itinerarin Hong Kong, Turqi e më pas në Shqipëri. Policia nisi hetimet lidhur me ardhin e tij në vendin tonë, edhe pse ai është shprehur se ka mbërritur si turist. 25-vjeçari akuzohet se ka rëmbyer një person duke e detyruar atë të ripaguajë një borxh në vlerën e 3.8 milion yuan kinez dhe ka detyruar një tjetër biznesmen të shesë 23 suita hoteli me çmim shumë të ulët.